Kryesia e Partisë Demokratike. E thirrur nga Lulzim Basha ka vendosur përjashtimin nga partia të ish kryetarisë Liberisha dhe 7 personaliteteve të tjera. Mes tyre është edhe ish nën kryetari Selis Blu Edmond Spaho. Në këtë momente do të kemi një lidhje telefonike direkte me zotin Spaho. Zoti Spaho, ju përshëndes. Si e komentoni këtë veprim? E kam marrë me të qeshur, pasi ajo kryesi që merr këto vendime, në fakt nuk ka ekzistuar si e tillë, sepse është zgjedhur edhe në kundërshtim me statutin që ka miratuar vetë Lulzim Basha në korrik të vitit shkuar. E më pas ajo është shkarkuar në kuvendin e 11 vjetorit, Pashku me Pashën, edhe për Pashën kanë votuar edhe 24.000 antarë për ta shkarkuar në kryetar partije. Pra, vendimet e tyre nuk kanë asë një vlerë, janë zero. Edhe nga pikpamja juridike partijake. Kujtonë edhe periudhën e diktaturës, kur përjashtoni nga partija dhe tani do prisnje në cilin shtatë do të internojnë. Qëllimi në të vërtet, për të lënë këtë pjesën e humorit, është që të largoj vëmendjen nga dhuna që ushtroi mbi demokratët ditën e shtunë në 8 janar. Është e njëjta taktikë si ato që përdor Edi Rama, se të dy ngjajnë njëri tjetrit edhe i shërbejnë që kur ke një problem, krijoj një tjetër për të hequr vëmendjen. Dhe bën këto përjashtime që të njerëzit meren me përjashtimet dhe jo me dhurën që ushtrojnë ndaj demokratëve. Është i pari në botë, besoj, që pretendon të jetë kryetar partije, që i ngrihen antarët e vetë në protest për ta hequr nga zyra, për ta shkullur. Dhe është i vetmi në botë që i përgjigjet me huligan që i kishte futur brenda, me plumba gome, me shkopa bejsbolli, me gaz, thret policin e regjimit, atë që deri dje quan dhe policia e krimit, dhe i hedhin gaz lotfilës në mënyrë të jashtëzakonshme, pa imaginushme, demokratëve që kishin ardhur të protestonin, duke i ndjekur ata rrugëve të Tiranës, i mbyllur atje në bunker, i blinduar, dhe ky pretendon të jetë drejtuesi i Partisë Demokratike, drejtuesi i këtyre 44.000 antarëve që i spërkati me gaz lotfjellës në përmjet policisë krimit, dhe që sot ja ka dorëzuar Selin Edi Ramës, dhe është kthyer Selia si shtojtë e gotinave të ministrive të tia. Zotë Spaho, duket se Basha këmgull për mos të njohur kuvendin e 11 djetorit. A ka komisioni rrithemelimit Partisë Demokratike një strategji për objektivat e vendosura? Kuvendi i 11 djetorit ka përcaktuar një platformë bi bazën e cilës në do të ecim. Rrithemelim do të thotë rrithemelim dhe gjithë degët. Kemi filluar organizimin, sikur se u thash, unë jam rrugës për në Korçë, për të marrë me disa nga degët sot. Ne e synojmë të kryojmë një parti më të gjërë, më të bashkuar, më të fort, në mënyrë që të arim të rëzojmë qeverin e Edi Ramës, narkoshtetin e Edi Ramës. Protesta e 8 janarit tregoi qartë që ka një bashkëpunim tani në dritë djelit nërmjet Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Që Lulzim Basha është po aqë armik i egrë i Partisë Demokratike sa Edi Rama, dhe së treti që opozita e vërtet e këti vëndi është opozita që doli nga foltoria. Dhe ne do të vazhdojmë në këtë linjë për të përmbushur gjitha detyrimet që nga ka vënë ku vëndi i 11 djetorit. Përfshirë këtu edhe aktivitetin për emën.
Zoti Spaho, ashtu si që edhe kemi parë Zoti Rama, ironizon duke e cilësuar situatën në partinë demokratike me kufoma politike. A e favorizon kjo situatë majorancën? Jo, ju thashë, kjo është një konspiracion i Edi Ramës me Lulzim Bashën. Të dy janë bashkautorë, edhe në gjarjet e 8 janarit i kishin koordinuar njëra me tjetër, por tjeni të sigur që partia demokratike nga kjo lëvizje do të dali më e fort, sepse njërëzit përshojnë në shpresëm. Parti demokratike, si ajo që ubi zgjedhje dhe 25 prillit, që dha do fillojnë betejën kundër Ramës, që do të vërtetojnë manipulimin e zgjedhjeve, dhe që nuk bëri asgjë, sepse intereson dri në opozit Lulzim Bashën, sepse edhe të korë frutet e bashkëpunimit me Edi Ramën nuk ka që na duhet. Shtu që gjithë qytetarët e kanë parë, brasë parën të arë dhe Partisë Demokratike, që në mbështeten agjërsisht në referendumin e 18 djetorit, kanë parë shpresën. Kanë parë që PD-ja ka mundësi që të vijë në pushtet, nëse do të ketë platformën e duhur, njerëzit e duhur, programin elektoral të duhur, dhe ne për gjitha këto elemente po punojmë në mënyrë që ta rifillim në pushtet duke rrëzuar narkoshtetin e Edi Ramës. Qartë, Zoti Spaho, ju falenderoj që ishit në lidhje telefonike drejt për së drejtë.